Thuaj. Ja, ta them unë të vi aty. Bravo! Ha shpirti, ça sekreti? Ornela mami im është mace. Si mace, mi shpirti? Është, është, ajo se është shtatzanë. Po, ky qenka lajm shumë i bukur mi shpirt. Lajm i bukur, e? Po ku është lajm i bukur, ky mi? E di ti apo jo se e di, ç'do të thotë shtatzanë? Unë jo. E shtare, tallesh me mua, se s'ke ti një gocë. Si e bëra atë ngele shtatzanë. Ashtu, a... Të të bëj një pyetje unë tashi ti. Ha, shpirt. Shiko, hm. ato bebat që do bëj mami im, hm. babë Sadikun kanë, që kam dhe unë, apo ndonjë tjetër? Ç'është kjo? Nejse, nejse. Ç'ishte kjo pyetje mi shpirt? Nejse, e kuptova që ti s'më jep përgjigje asnjëherë, po, të të shpjegoj unë ç'do me thënë të ngelesh shtatzanë. Ha, ma thuaj ti një. Shtatzanë do të thotë që të kesh shtatë zana në bark. E kupton? Ja, mi shpirti dëgjo Ornelën. Po, me po, dhe kthehen këto zanat në beba pastaj, edhe i bon mami shtatë beba, e kupton ç'do të thotë shtatë beba si ajo gruaja në televizor mi të ta Kush grua moj zemër? Ajo në Elbasan që kërkonte ndihmë se bëri pesë beba njëherë. Ah, po ajo ishte një rast i veçantë mi zemër, Po, se s'ndodh përherë ashtu. Mami im është idiotja më e madhe në botë, fare. Po ajo është mësuar, është ziliqare një, është mësuar shumë lek, shumë fustane, natë tashi do t'ja ta kaloj edhe asaj. Kujt? Gruas në Elbasan do të bëj shtatë beba. Shpirt i vogël, e shumta një grua mund të bëj dy zana, një ose dy, nuk mund të bëj shtatë moj zemër. Mami, jo, shtatë, se dëgjova babin unë, ti je shtatzanë, tha, se ke shtatë zana në bark, o po po. O Adela, po janë tallur me ty mi zemër, se s'ka mundësi tani, Jo, dëgjoj nuk janë Ornelën. tallë, se di unë që është ziliqare ajo, 7 plus 1, 8, o bo bo, 8, o bo bo. 7 plus 1, 8. E kupton që ne 8 dhoma kemi, ku do Po, të shumë mirë. Një unë, një mami me babin, një kuzhina, një belarto, ku do futen ata? E kupton që do më lërë mua të fle në kuzhinë si gjyshi kur vjen nga fshati, e kupton, o po po. Nuk të gjen gjë mi zemër, jo, mos u bëj Po merak. tetë hotelet si do t'i ndajmë? Do marrin ato më shumë, po tre restorantet, o bo bo, bo bo, po pikat e karburantit. E di unë do t'i japin çunave se kështu bëj këtu, duhen më shumë çuna. O bo bo. O bo bo, ça halli i madh. Pa bukë se do kërkoj ndihmë në televizor si ajo nga Elbasani, o bo bo. Jo, mi zemra dëgjoj Ornelën, se nuk ka mundësi dëgjoj. Nuk mund të bëj mami aq shumë beba. Nuk të thotë Ornela aty. Janë tallur me ty mi zogu ato. S'mund të bëje. Jo, mi... Halla ime është si katunare, ka 11. Po halla i ka bërë një nga një më shpirt. Edhe e di si flon, si salçiçe flon në një dhomë të lidhur nga në po po O zogu vogël. O po po, sa keq po Po më vjen. thotë Eriku pa bukë dhe katunare, plus që do t'i prishet trupi mami, do t'i prishet. E di sa i mërzitur është Keli duke i thënë babit, sa i pa mos kujdesshëm u tregove o Sadik, i thot. Tamam si Aldo Shelenti, thot. Po, po, po. Se di unë do bëhet një bebe dhe të bëhet barku kaq, imagjino shtatë beba, si balon mami. O, e zo. Ça të thotë Ornela aty? Më thoshte dhe mua budallaqja, budallaqja, më thoshte dhe mua mban dietë, se mbante dietë ajo. E ngelesha dhe unë shtatzanë. Ashtu shpirti, a? Budallaqe fare. Ashtu, a? Po, po, si të na ndajë pasuria, po, po, Se do kene pa bukë, se unë bukë me gjalpë. Po bukë me gjalpë, ai fëmijë. Në kuzhinë, jo, mirë, se unë ashtu gjëra të mira, po. Adela, mos qaj tani zemra, se tash nuk di çfarë thotë Ornela. Edhe trupi do t'i prishet mami, Atë e rregullon vetë ajo. Më duan më shtatë beba sa ziliqare që. Oh, shpirti vogël. Edhe ti nuk më ndihmon? E kam inatin me ty, e kam Po, gjithmonë. çfarë të thotë Ornela? Gjithmonë tallesh me mua, gjithmonë nuk më ndihmon, gjithmonë qesh me mua. I bën dhe këta këtu të qeshin me mua, me ty e kam inatin më shumë, po, me ty. Kur e bëra mi zogu? Ja tani, po për të një, po, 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 nuk më ndihmon fare, për asgjë. Adela, më. Ornela, o, u s'merrem me ty. O teta Ornela, mos e mirë, teta mirë, Ornela, mos më lë vetëm, o teta Ornela. Adela!